Miq të programit Familja 7, ja ku jemi rikthyer sërish në studio. Do të jemi sot me Bob Quinn në këtë intervistë ku do të flasim pak për vlerësimin e punonjësve, të duash punonjësit e tu. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë sepse kjo e bën edhe ambientin e punës më të dashur si për punonjësit, po ashtu edhe për punëdhënësit dhe për marrëdhëniet e tyre në punë. Kështu që unë ju uroj mirëseardhjen Bobit. Faleminderit që je këtu me ne dhe është kënaqësi të kemi sot këtu në studio. Kënaqësi edhe për mua. Bob, do doja që të bënim një prezantim të shkurtër pak të asaj çfarë je duke bërë në Shtetet e Bashkuara, çfarë është pozicioni yt, me çfarë je duke u marrë, çfarë është pjesa e përditshmërisë tënde, edhe ndoshta një prezantim të shkurtër të jetës tënde. Yes, my name is Bob Quinn and I live in Birmingham, Alabama in the USA. Po, unë quhem Bob Quinn dhe jetoj në Birmingham të Alabamës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam martuar, kam 4 fëmijë të rritur dhe 8 nipër e mbesa. Kështu që kaloj shumë kohë me nipërit dhe mbesat. Aktualisht jam pronar dhe drejtori i financave në palestrën Iron Tribe Fitness në Nashville të Tennessee, që është pranë qytetit tim dhe gjithashtu punoj si drejtues dhe investitor në biznes. In Nashville, Tennessee, which is near my town. And I serve as a owner and investor in the business, and we have 20 employees and a little over 700 athlete clients. In my previous work, I spent 35 years with United Parcels. Ne kemi 20 punonjës dhe rreth 700 klient atlet. Në punën time të mëparshme kam kaluar 35 vite në kompaninë United Parcel Service. Kjo kompani është e njohur si kompania më e madhe në botë për transportimin dhe planifikimin e punës. Dhe unë kam pasur rolin e drejtuesit të financave dhe llogaritjeve. Perëndia më ka bekuar për gjatë karrierës sime. Unë u bekova në atë kompani dhe jam i bekuar te qendra ku jam aktualisht. Dua të jem krip dhe dritë në marketing dhe dëshiroj të jem inkurajim edhe për njerëzit në Shqipëri. Edhe ashtu si tham, tema kryesore që do të flasim sot është të duash punonjësit e tu. Është një temë shumë delikate sepse është për të mirën e organizatës dhe për mbarvajtjen e saj. Edhe shumë biznesmen, apo shumë drejtues korporatash, apo edhe sipërmarrës të ndryshëm. Qëllimi kryesor të tyre është që të krijojnë një ambient mikpritës për punonjësit, gjithashtu të sigurojnë të ardhura për familjet e tyre, punë për ta, edhe të krijojnë një atmosferë të pranueshme në ambientin e punës ku janë. Por të gjitha këto ndoshta ndonjëherë edhe nuk mjaftojnë. Nëse Jezusi do të ishte në vendin e tyre sot, çfarë do të kishte bërë ai më shumë? Very good question. First of all, I believe Jesus is running our company. It's not a question of if he were running it, he is. Because part of our communication... Pyetje shumë e mirë. Më së pari, unë besoj që Jezusi po e drejton kompaninë tonë. Ne nuk mendojmë sikur ta drejtonte ai. Ai e drejton, sepse pjesë e komunikimit tonë në konceptin e biznesit si mision, duke e parë biznesin sikur Jezusi po zotëron biznesin. Pra pjesë është dhe fakti që ai shkon përtej nevojave financiare. Drejtuesi është dëshmitar për punonjësit dhe i drejton ata te ai. Mendoj se pyetja juaj është mjaft e mirë. I think as a company we may have some limitations in that regard, but if we live as ambassadors... Mendoj se si kompani ne duhet të kemi disa kufizime në këtë aspekt. Por nëse jetojmë si ambasador për Krishtin në vendin e punës ndërsa jemi në të, punonjësit do të tërhiqen ndaj Zotit. Dhe ai është drejtuesi ynë. Mendoj se nuk e di. Kjo është përgjigjja ime. Ndërkohë, detyra e një punëdhënësi është që të nuk e di sa janë ata duke u siguruar që janë duke bërë zgjedhjen e tyre kur marrin në punë një punonjës. Këtu nuk e kam fjalën që të sigurohen nga ana e kualifikimeve, që punonjësit i ketë gjitha kualifikimet, sepse kjo është shumë e nevojshme kur ti punson dikë. Po e kam fjalën kur një biznesmen apo një sipërmarrës vendos të punsoj dikë. A është duke menduar ai duke dhënë prioritet ndoshta atyre njerëzve që janë më në nevojë, atyre njerëzve që ndoshta fati i ka goditur në një farë mënyrë dhe ndoshta kanë nevojë më shumë për punë, për të rimëkëmbur familjen e tyre, për të rimëkëmbur ekonominë e tyre shtëpiake. Si e shikoni këtë pjesë? A janë duke bërë mjaftueshëm në këtë drejtim një biznesmen apo një sipërmarrës? Another great question, and I think business people need to think about who they are hiring. Një tjetër pyetje fantastike.
Unë mendoj se njerëzit që merren me biznes duhet të mendojnë se kë punësojnë. Besoj se Perëndia na ka pajisur të gjithëve në mënyra të ndryshme. Kur dikujt nuk e ecën dhe mbase nuk ka nivelin e dur të aftësive për të qenë në atë pozitë, një intervistues i Media 7 për shembull, prap ka një rol. They still have a role. Every organization has servant roles to meet the gifts that God has given us. So as a business owner, I think we should look at the gifts of the individual, whether they are God has blessed Çdo organizat ka role shërbimi për të plotësuar dhuntit që Perëndia na ka dhënë. Si zotërues i një biznesi, mendoj se duhet të shohim dhuntit e njerëzve, pavarësisht nëse Zoti i ka bekuar apo nëse atyre nuk u ka ecur shumë. Madje ata mund të kenë probleme fizike, nuk ka rëndësi. Ju e dini që Perëndia u ka dhënë të gjithëve një dhunti. Ai na ka dhënë një qëllim. Ndaj, si drejtues i një projekti, ju duhet të punsoni njerëz që kanë aftësitë e nevojshme për biznesin, por duhet të kujdeseni për kompaninë. Ju duhet transporti. Në disa punë në industri ju duhen punëtorë për të bërë punë krahu. Ata mund të mos jenë në gjendje të ecin, por mund të përdorin duart. In the media business, you maybe need people that can speak well. Në biznesin e medias, ju duan njerëz të zotë në të folur, por gjithashtu ju duan njerëz mbështetës. Ndaj mendoj se përgjigjja e punësimit është shumë e rëndësishme, sepse në fund të ditës ne e dimë që kemi drejtuar punën e Perëndisë. We are stewards of God's business. Again, He owns the business and we are the stewards. Ndërkohë, unë e di që gjërat perfekte nuk ekzistojnë në një botë të tillë, po le të marrim situatën ose le të hipotetizojmë një situatë të tillë sikur do të kishim mundësinë të krijonim punën perfekte. Domthonë punën që çdo kush do ta dëshironte. Çfarë pamje do të kishte ajo? Si do të dukej një punë perfekte? Oh, you asked a difficult question. In this world, it would be find your giftedness as best you can. Pyetja e vështirë. Them se duhet të gjesh dhuntin tënde në këtë botë. Nëse mund të këndosh, këndo. Nëse je mirë me numrat, puno me numrat. Në rastin tim, unë isha më mirë me numrat dhe me bashkëpunimin me njerëzit dhe besoja që Zoti po më drejtonte drejt asaj fushë. Atëherë puna ime ideale do të ishte të punoja me njerëzit dhe të ndihmoja bizneset që të analizonin numrat e tyre, që biznesi të përparonte në atë mënyrë që njerëzit e përfshirë të ishin kujdestar dhe ambasador sa më të mirë për Krishtin. Really a good steward and a good ambassador for Christ. Duke qenë se ti je vetë sipërmarrës, edhe ke të bësh me punësimin e njerëzve, me njerëz cilët vinë kërkojnë punë, çfarë duhet kemi parasysh për sa i përket, nëse është dikush që na ndjek, një biznesmen apo një sipërmarrës apo dikush që është në nivel drejtues, për mënyrën se si ti trajtojmë ata që janë në nivelet poshtë nesh, qoftë punëtorët e thjeshtë, qoftë vartësit tanë, çfarë duhet kemi parasysh për t'i trajtuar sa më mirë këta njerëz? Wonderful question. It is the key to the business. Is treating how you treat the employee. Shumë pyetje e mirë. Çelësi i biznesit është si i trajtoni punonjësit tuaj. Nëse mundem, duhet ta lexoj një pjesë të vogël nga Efesianëve. Pali po flet për respektin që duhet të kemi ndaj punonjësve. Respecting your employees. And he says, and employers, treat your employees in the same way. Do not threaten them. Thot, zotërinj, bëni po kështu ndaj punonjësve, duke i lënë kërcënimet, duke ditur se edhe ju vetë keni një Zot në qiell dhe tek ai nuk ka asnjë anësi. Atëherë, nëse mund të bëj një aplikim, Zoti është i paanshëm, dhe ne si punëdhënësit dhe menaxherët e biznesit duhet të jemi të paanshëm. Duhet i respektojmë të gjithë. Një çelës tjetër që kam parë gjatë viteve është që respekti do të thotë të dëgjosh ata. We respect everyone. And another key that I saw through the year as part of that respect is listening to them. And we teach our management people in the US to say, listen with empathy. Në Amerikë mësojnë menaxherët të dëgjojnë me sinqeritet dhe me gatishmëri të ndihmojnë të tjerët. Jo thjesht të dëgjojnë sa për të thënë, pa bërë asgjë. Për mua, të respektosh punonjësit është patjetër e nevojshme dhe tregon dashurinë e Zotit duke ndjekur shembullin e tij. A je ndodhur në një situatë kur për shembull me punonjësit e tu thjesht për atmosferën apo për mënyrën se si ke trajtuar ata, të mund të jenë shfaqur më produktiv, më falendërues në atë, edhe
ke kuptuar që se sa e rëndësishme është ky bashkëpunim, që domthon duke qenë se je vetë biznesmen edhe je në krye të punonjësve të tu, ndonjëherë arrin të kuptosh që thjesht nëpërmjet bashkëpunimit edhe koordinimit të punës me njëri tjetrin mund të arrijnë rezultate shumë të mira. Yes. In my background, the most success is when you can get collaboration and buy-in from the employees to achieve the goal. Po, sipas eksperiencës që kam pasur unë, suksesi vjen kur punonjësit vetë janë të angazhuar dhe të motivuar të arrijnë qëllimin e biznesit, dhe kjo ndodh kur ata kuptojnë qartë rolin e tyre në biznes. Duhet të kenë qëllime të matshme dhe të arritshme dhe duhet të marrin feedback vazhdimisht, qoftë pozitiv, qoftë negativ. All the time. Evaluations on a regular basis. People want to know how they're doing. Many managers don't tell people how they're doing. Kjo do të thotë të bësh vlerësimet e performancës her pas here. Njerëzit duan të dinë si po ecin. Një parim tjetër është që duhet të përmendësh gjëra pozitive në sytë e njerëzve. Por nëse duhet të korrigjosh një punonjës, bëje me atë person, pa e marrë vesh të gjithë. Në këtë mënyrë do të fitosh respektin e tij dhe ai do të dëgjojë sepse ke fituar besimin e tij. Po të mos e respektosh, nuk do të dëgjojë, as nuk do të ndjek. Cilat janë disa nga gjërat që ju ndoshta përdorni për t'i stimuluar apo për t'i inkurajuar punonjësit që t'japin rezultate më të mira? Yeah, build them up. Build them up and teach them that work is healthy and that work is as for the Lord. Now, you have many unbelievers working for you. Po, motivojeni punonjësit me fjalët e duhura. Motivoj ata dhe mësoj që puna është e shëndetshme dhe që atë e bëjmë para Zotit. Tani do të kesh shumë jo besimtar në punë dhe njerëz që do të duhet motivim. Shumë njerëz reagojnë mirë kur i lavdëron në publik. Për shembull, nëse ke një punonjës dhe që punon mirë dhe je në një grup me 20-30 veta në biznes, bëj një takim publik dhe falenderoj atë person për një arritje specifike. Mos shpikin që nga mendja, por përmend një arritje specifike të cilën edhe të tjerët e dinë që është e vërtetë. Nuk po tregon anësi, thjesht po pranon arritjet e tij. Në këtë mënyrë mund të zhvillosh punën në skuadër, sepse edhe të tjerët do të duan këtë lavdrim dhe do të fillojnë të pyesin veten çfarë mund të bëjnë për të marrë lavdrim në publik. Dhe ti mund t'i drejtosh ata tek lista e qëllimeve të kompanisë, në veçantë e kontributet e tyre specifike në biznes. Dhe mund të thuash, nëse ju bëni këto gjëra me gjithë zemër, me qëllime të mira, me besnikëri, do t'i lavdroj edhe juve në publik për punë të mirë. Do this with all your heart. You do this with good work intentions and with integrity. And you too can be recognized for your good work. Ashtu si the ti vetë që domethënë duke qenë se vjen nga një background i besimit të krishterë, është shumë e rëndësishme që këtë gjë ta shfaqim edhe në jetën tonë të përditshme. Qoftë në ambientin e punës, në ambientin në familjen tonë, në rrugë, në çdo moment që jemi të shfaqim karakterin tonë edhe besimin tonë, vlerat tona të besimit. Dhe ndonjëherë bëhet e vështirë sepse duke pasur edhe jo të krishterë në punë ose jo besimtar në një farë mënyrë, ti dëshiron që këto vlera t'ia përcjellësh atyre, po pa i imponuar. Cilat janë disa nga mënyrat më të mira për shembull që ne të mund të shfaqim besimin ton tek punonjësit, tek punëdhënësit, tek personat që na rrethojnë, pa u bërë imponues tek ta, ose një mënyrë që t'i ndihmojmë ata që të gjejnë edhe ata këtë shpresë që ne kemi gjetur tek Perëndia. Good question. I would say love them. Yes. Just love on them. The workplace is a place to love. It's a dark place for some people. But Pyetje me vend. Unë të thosha që duhet i duash ata. Për shumë njerëz vendi i punës është një vend i errët. Nëse njerëzit po kalojnë një periudhë të vështirë, ti mund të jesh afër tyre duke treguar dashurinë e Krishtit. Pasi nuk janë besimtar dhe kjo nuk ka rëndësi. Zoti na ka krijuar të gjithëve dhe të gjithëve mund t'ia tregojmë dashurinë e tij. Edhe pse nuk kemi mundësinë të ndajmë ungjillin në atë moment. It's sharing Christ through your love for that person. To me, sharing that love is what God would have us do. How they respond to that love is up to them. And up to God. Për mua ndarja e asaj dashurie është gjëja të cilën Zoti do që të bëjmë. Mënyra se si ata reagojnë varet nga ata dhe nga mënyra se si Zoti po punon në jetën e tyre. Pasi ne thjesht jemi duke mbjellur ungjillin,
mbase jemi duke u jitër besimin tek ata. Zoti do ta sjell frytin. Ne si besimtar duhet të merakosim për rezultatin. Rezultati është në dorën e Zotit, besoj unë. Atëherë kur gruaja e një punonjësi lind një fëmijë, ose kur një punonjës i vdes një i afër, shko. I aty pranë tij. Nuk ka rëndësi nëse është besimtar ose jo. Trego dashurinë e Perëndisë. Mos lejo që paragjykimi të pengojë të tregosh dashurinë e Perëndisë. Është shumë e rëndësishme që ndonjëherë harojmë kur jemi në pozita drejtuese, harojmë se edhe ne dikur kemi qenë më poshtë në pozicione, për shembull, kur dikush tjetër ka qenë mbi ne, dhe është shumë e rëndësishme të kujtojmë vetes se çfarë do të thotë të jesh një shërbyes, një punonjës, një drejtues i thjesht, kështu që kam përshtypjen që ka shumë njerëz që janë duke na ndjekur, edhe mund të jenë në pozicione drejtuese, dhe është mirë që të kujtojmë që t'i trajtojmë ashtu si the edhe ti me dashuri ata që janë poshtë nesh. Çfarë mesazhi do jepje për të gjithë ata që janë në pozicione drejtuese sot, që ta mbajnë si vëth në vesh, i themi ne shqiptarët, që ta kujtojnë her pas here për mënyrën se si i trajtojnë varësit edhe punonjësit e tyre? We get busy as leaders, and we need to be reminded to keep our eyes open and even more our ears open. Ne drejtuesit mund të jemi shumë të zënë dhe duhet të kujtohemi të kemi sy të hapur dhe madje të kemi veshët të hapura për nevojat e punonjësve. Ka njëherë kemi nevojë që punonjësit tanë të na ndihmojnë, sepse si drejtues mund të jemi duke vrapuar ndërsa ata ecin. And stop us and remind us. As leaders, we just need to listen. It goes back to listening with empathy. Take the time to listen. Ata duhet të na kujtojnë që dikush është në nevojë. Duhet të na ndalojnë dhe të na kujtojnë. Si drejtues ne thjesht duhet të dëgjojmë. Duhet të dëgjojmë me empati. Duhet të marrim kohë për të dëgjuar. Në vendin tim kemi një shprehje: menaxho duke ecur përreth. Kjo do të thotë, ngadalso pak, ec, përshëndet dhe dëgjo se çfarë thuhet. Është pak e vështirë nëse ke qindra ose mijëra punonjës, por gjej një mënyrë për të ngandalsuar dhe për të dëgjuar. Ti do të fitosh nga kjo, sepse Zoti do të përdorë më shumë. Bob, unë të falenderoj që ishe me ne dhe që na dhe një perspektivë tjetër të mënyrës se si duhet të shohim punën tonë, qofshim ne në pozicione drejtuese apo në pozicione të thjeshta punonjësish, që ajo çka është më e rëndësishme janë marrëdhëniet me njëri tjetrin, marrëdhëniet në punë apo marrëdhëniet me kolegët edhe me varësit edhe me drejtuesit tanë. Edhe njëherë ishte kënaqësi të kishim sot këtu. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Miq të programit Familje 7, kemi mbritur kështu në fund të kësaj interviste, megjithatë programi vazhdon sërish. Do të kalojmë tek një moment i shkurtër publicitar dhe rikthehemi pas pak në studio me të tjera intervista të ftuar.